Kryetari Partisë Socialiste të Serbisë (SPS) Ivica Dačić në një konferencë për shtyp ka paralajmëruar doheqjen pas publikimit të rezultateve preliminare të zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare, lokale dhe krajnore të mbajtura këtë të diel më 17 dhjetor në Serbi. Ky rezultat është i pakënaqshëm dhe do të diskutojmë me kolegët e mi se çfarë është më e mira për partinë në periudhën e ardhshme. Mendimi im është se duhet gjetur një lider i ri, ka thënë ish-krye diplomati serb pas publikimit të rezultateve preliminare të zgjedhjeve. Në Serbi ka përfunduar një cikël zgjedhor dhe sipas rezultateve preliminare të Qendrës për Zgjedhje të Lira dhe Demokraci, lista e Partisë Progresive të Serbisë Aleksandar Vučić, Serbia nuk guxon të ndalet, ka fituar mbi 46% të votave, rreth 129 mandate në parlament. Koalicioni opozitar Serbia Kundërdhunës, bazuar në rezultatet preliminare, ka fituar rreth 23% të votave, rreth 63 mandate, ndërsa Partia Socialiste e Serbisë në drejtimin e ish-ministrit të punëve të jashtme të Serbisë Ivica Dačić ka fituar jo më shumë se 6.9% të votave, gjithsej 19 mandate, kurse e djathta nacionaliste serbe ka fituar rreth 4.8%. Shefi ekipit negociator të Kosovës, Besnik Bislimi, ka thënë se përgjatë negociatave në Bruxelles, i është thënë se në vitin 2015 ka qenë Serbia ajo që ka kërkuar verifikimin e draftit të asociacionit në gjykatën kushtetuese dhe jo kryeministri asaj kohe Isa Mustafa. Numri 2 i qeverisë Kosovës ka akuzuar ish kryeministrin Isa Mustafa se ka manipuluar. Lidhur me këtë çështje, ish kreu i LDK-s ka reaguar ndaj Bislimit përmes profilit të tij zyrtar në Facebook, duke i quajtur të pavërteta të kulluara deklaratat rreth draftit dhe kushtetueses. Për këtë çështje ish kreu i ekzekutivit ka thënë se nëse ndiqet kjo logjik e Besnik Bislimit, atëherë do të duhet të thuaj se edhe draft statuti i ri asociacionit është i diktuar nga presidenti serb Aleksandar Vučić, meqë në preambul parashihet që trajtohet nga gjykata kushtetuese. Isa Mustafa gjithashtu ka thënë se mbase presidenti serb është tallur me Bislimin dhe tani numri 2 i qeverisë Kosovës po tallet me veten dhe me opinionin kosovar. Mustafa ka thënë gjithashtu se kur e ka propozuar klauzolën e gjykatës kushtetuese, Vučić e ka kundërshtuar duke thënë se nuk e njeh shtetin e Kosovës dhe kushtetutën e Kosovës. Megjithatë, tha Isa Mustafa, në fund ai është pajtuar pas insistimit Kosovës.